Boll më me trillime e deklarata boshe. Mjafton të jepni pëlqimin për projektin në fjalë e mos e mbani në sirtar siç keni bërë që nga muaji korrik i këtij viti. Reagon kështu edhe një herë komuna e Sarajit pasi nuk mori mjete financiare nga qeveria për projekte komunale. Përgjegjës për mos pranimin e projekteve të tyre, komuna e Sarajit e bën izet me gjitin si Ministri i Ekologjisë dhe Ambientit Jetësor. Këmbgulin se kanë aplikuar në kohë dhe kanë pasur në rregull dokumentacionin, duke dërguar edhe dokumentacionet e tyre të aplikimit për projekte që kanë kërkuar mjete. Edhe pas 4 muajve dhe 2 urgjenca të lëshuara nga komuna, e bllokoi dhe nuk dha pëlqimin për projektin e rrugës së fshatit Llaskarc. Konkretisht, Ministria përkatë se si pas afatit të parapar me ligjë, duhet të ja pëlqim pozitiv deri më datën 19 korrik 2024, gjëtë të cilën ende nuk e ka bërë dhe heziton të bëj. Gjithashtu, qeveria nuk e mbështet edhe projektin e dytë, për rrugën sfilare e poshtme, sfilare e përme, edhe pse për të njëjtin projekt është kompletuar dokumentacioni teknik. Krahas komunës së Sarajit, edhe ajo e Strumicës dhe komuna e Tarcës, si dhe qyteti i Shkupit, janë përjashtuar nga mjetet e ndara për financim të projekteve komunale, reagimi të cilave ishte i menjëhershëm, kurse kryeministri Kristian Miskoski tha se ata nuk kanë dorëzuar dokumentacionin projektues sipas thirrjes publike.